Të nderuar televizionistë, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin e përjavshëm Besimi Krishter Ortodoks. Ne të Krishter Ortodoks, para se të futemi në të djenën e të lidhurit të mishit, pra fillom një përgatitje më intensive për të filluar kreshmën e male, në të shtunën para të djenës të lidhurit të mishit, pra ku ne nuk më konsumojmë më mish, Kisha Ortodokse na mbledh në kujtim të shpirtrave të të fjeturve ose të të vdekurve dhe kjo quhet e shtuna e shpirtrave që në kishën tonë ortodokse bëhet dy herë, njëra para të dielës së të lidhurit të mishit që është një diel ku na flitet për ardhin e dytë të Krishtit dhe gjykimin e të gjallëve dhe të vdekurve dhe e shtuna e dytë është e shtuna para të dielës së Pentekostit, pra zbritjes shpirti shenjtë mbi apostujt për të na treguar se të gjithë shpirtrat e të fjeturve do të ngjallen me fuqinë e shpirtit shenjt dhe do bashkohen me Krishtin për jetën e përjetshme. Dhe këtu flasim për shpirtrat e besimtarve, sepse ata që janë larguar nga kjo jetë pa besim në Krishtin, të pa përgatitur me misteret e kishës, pa gëzim, pendim, rrëfim, kungim, pa tjetër që ata rrezikojnë në largim përjetshëm nga Zoti Jezu Krisht dhe ferr ose mundim që quhet dhe vdekja e dytë. Këtyre të shtunave, pra që neve kujtojmë shpirtrat e të fjeturve, është traditë në kishën tonë ortodokse që bëhen trisai ose lutja për të fjeturit dhe sidhet edhe gruri që është një simbol i asaj që tha Zoti që nëse fara e grurit nuk varroset, ajo nuk mbin, pra gruri na tregon atë vdekjen dhe atë procesin e vdekjes si një proces kalimtar ku ne presim gjallën në të vdekurve, ashtu si gruri varroset në tokë, pasaj një bim vitale, me shumë fuqi, po ashtu si dhim edhe buk meshes që shpirtrat të fjeturve, të cilët ne i afrojmë me një të shkruar në një letër, kujtojnë në proskomidhin e shenjt. Atje bashkohen pra kujtimi tyre në proskomidhin e shenjt, ose në diskun e shenjt, ku është qingji trupi i Krishtit, dhe aty është një pjesë të shenjtës, të kryeëngjëve, ëngjëve shenjtorëve dhe të shpirtrave të të fjeturve. Dhe kjo është lutja më e fuqishme dhe që dëgjohet drejt për drejt nga Perëndia për kujtimin dhe për shpëtimin e këtyre shpirtrave të të fjeturve, këtyre njerëzve të dashur që janë larguar nga kjo jetë. Dhe sot do të flasim pra për largimin e shpirtit nga trupi, për kujtimin e shpirtrave që është kaq shumë i rëndësishëm sepse fatkeqësisht ne njerëzit toksor bëjmë një gabim shumë madh. Ne për t'i nderuar këto shpirtrat të fjeturve, këta njerëz tanë të dashur, në vend që t'i çojmë ata tek Perëndia me lutjet tona, me bamirësitë tona, ne bëjmë një gjë tjetër. Ne e shikojmë në aspektin thjesht materialist, ndërtojmë varre të mëdha, dhe mendojmë se kështu do të mbajmë kujtimin e tyre, kështu do t'i ndihmojmë ata. Por të dashur më Krishtin, kjo është një gjë e gabuar. Prandaj, biseda sot është mos ndërtoni varre mallështore për të fjeturit, pra njerëzit që janë larguar nga kjo jetë, njerëzit tuaj dashur, por bëni bamirësi dhe lutuni për shpirtrat e tyre. Apostull Pavli na thotë dhe duke qenë se caktuar që njerëzit të vdesin një herë dhe më pas vjen gjyqi dhe vazhdon, sepse të gjithë do të dalin para gjyqit të Krishtit, që secili të marrë shpagimin e gjërave që ka bërë me anë të trupit në bazë të asaj që ka bërë, qoftë në të mirë apo në të keqe. Pra, shikoni se apostull Pavli na tregon se jeta toksore mbyllet me vdekjen. Vdekja është një borxh për të gjithë, askush nuk mund t'i shpëtojë vdekjes, kur vetë biri i Perëndis bërbi njeriu pranoi vdekjen, e të shenjta vigjesha zonja shëmëri kaloi nga procesi i vdekjes, shenjtor shumë dhe shon Joan Pagzori e shenjtor të tjerë kaloi nga procesi i vdekjes, edhe ne të dashur më Krishtin do kalojmë nga procesi i vdekjes. Vdekja është një borxh i mëkatit stëgjëshor, pra është një borxh për gjithë njerëzit dhe nuk është gjëtetë vetëm ndarja e dhimbshme e trupit nga shpirti. Shpirti, për ata që nuk e kuptojnë, e kemi thënë dhe herë të tjera dhe përsërisim, është vetja jon, personi ynë, uni ynë, i futur në një trup ose mund ta quajmë në një shtëpi, në një çadër, në një makinë sot. Shpirti nuk është material, siç është i përbërë dhe trupi nga materje fizike, nga elementë ndryshëm të tokës, por shpirti është një substancë e thjeshtë, shpirtërore, që Krijuesi e ka krijuar dhe ka vendosur brenda trupit. Dhe shpirti përbëhet nga pjesë
është shpirtërore si mendja, dëshira, vullneti dhe së bashku këto bëjnë atë që quhen shqisat shpirtërore. Dhe Shën Grigori nisën na thotë se kur vdes njeriu i hapen sytë e shpirtit, ashtu siç hapen sytë e foshnjës kur del nga trupi nënës dhe shikon jo vetëm materialet, por dhe shpirtëroret. Hapet dëgjimi dhe dëgjon të mbindjeshmet. Hapet të shijuari dhe shijon gjëra jo materiale. Hapet nuhatja dhe nuhat ato që nuk merren me mend. Hapet të prekur dhe ndjen gëzim dhe vuajtjen shpirtërore. Hapet goja dhe fiton zërin shpirtëror. Pra, shpirti, siç trupi, ka shqisat e tij, pra ka shikim, ka dëgjim, ka të folur, kujtesë, ndjenja e së cilës që i kishte edhe në trup, por në trup shpesher këto aftësi shpirtërore nuk shfaqen, sepse trupi bëhet njëherë penges për të shfaqur aftësit shpirtërore. Le ta shpjegojmë shumë thjesht. Për shembull, kemi një shofer të ri, të aftë, por që ka një makinë të vjetër, e cila ka probleme, ka probleme me drejtimin, ka probleme me sinjalistikën e gjitha. Dhe pavarësisht se shoferi është shumë i aftë brenda mjetit, por mjeti nuk lejon që ta tregojnë aftësitë e shoferit, sepse është një mjet i prishur, i dëmtuar. Kështu ndodh shpeshherë. Pra, aftësitë tona shpirtërore, intelektuale shpeshherë nuk shfaqen nga shisat e trupit ton, nga truri ynë, sepse truri nuk prodhon mendim, truri mban mendim dhe përçon mendim tek shisat truporin nëpërmjet sistemit nervor, por është i dëmtuar, ose është i atrofizuar, ose është i trash, pra është thjesht gjë material, vetëm instiktiv, dhe nuk lejon që të shfaqen ndjesi shpirtërore, dhe këto ndjesi shpirtërore janë si në gjendje gjumi. Shikoni çfarë thotë Shën Pajis Agjoriti, se shpirti që është brenda trupit mund të jetë edhe i përgjumur dhe i pavetdijshëm, ashtu si i dehuri për realitetin shpirtëror, por sa po del nga trupi, shpirti me anë të shqisave shpirtërore bëhet shumë i vetdijshëm për vedeten, për gjitha këto që ka bërë në jetën tokësore dhe veçanërisht për përballjen e tij me Zotin gjykatësin me drejtësi. Pra, ashtu si një i pirë i cili nuk kupton se çfarë bën, por kur i del pia ai si vjen vete, shikon realitetin ashtu siç është, kështu do ndodhi edhe kur dali shpirti ynë nga trupi. Tani ndoshta ne nuk kuptojmë gjërat shpirtërore, na duken si përradha, na duken gjëra të sajuara etj. Por kur shpirti ynë do ta lërë trupin dhe do aktivizohen shisat shpirtërore, atë do përballemi me realitetin shpirtëror dhe mbi të gjitha me Zotin që është gjykatës i çdo shpirti. Që shpirti ekziston mbas vdekjes dhe parashyrojnë gëzimet e parajsës dhe vuajtjet e ferit, ne mëson vetë Zoti Jezu Krisht, për shembull në parabolën e Lazarit dhe të pasurit. Shikoni çfarë na thuhet atje, por ndodhi që lypsi vdiq dhe ëngjët e çuan në gjitë Abrahamit, pra lypsi Lazari, vdiq dhe pasaniku dhe e varrosën dhe duke pasur mundimin në ferr, ky pasanik i çoi syt dhe pa nga larg Abrahamin dhe Lazarin në gjitë të tij. Atëra i bërtiti dhe tha: O atë Abraham, ki mëshirë për muaj, dhe dërgoj Lazarin të lagë majën e gishtit të vetë në ujë që të më freskoj gjuhën, sepse për vuajt mersish në këto flakë. Pra, shikoni se si shkrimi i shenjë, fjalët e Zotit tonë Jezu Krisht, na tregon që kur shpirti ndalë nga trupja ish i vetëdijshëm për realitetin shpirtëror, ka komunikim, ka ndjesira e gjitha, edhe mund të lutë dhe më kërkojë favore, por varet dëgjohet apo jo nga Perëndia sipas vendit ku ai ndodhet. Është me Perëndinë ose është larg Perëndisë. Jo vetëm në shkrimin e shenjtë, por dhe në jetën e mësimeve të shenjtorëve kemi dëshmi për ekzistencën e shpirtit pas vdekjes trupore, por dhe nga njerëzit e thjeshtë që kanë pasur eksperiencën e vdekjes dhe e ringjalljes së përkohshme. Ja, le të kujtojmë një ngjarje që ka bërë shumë bujë në vitin 1962 në Rusinë komuniste, ateiste, ndodhi një ngjarje pazakon që tronditi gjithë opinionin ateist të kohës. Një infermiere ateiste me emrin Ustjuza Klavidia, Nikishmia, vdiq në sallën e operacionit. Trupin e saj e vendosën në morg për ta pasur si studim studentët. Por mbas dy javësh trupi i saj u ngjall aty ku e kishin vendosur si një kadavër dhe kjo ishte një nga ngjarjet më shokuese të kohës. Vetë kjo infermiere, që ishte një ateiste, komuniste, flet për gjithë eksperiencën e saj mbas vdekjes trupore në sallë, ajo shkruan në kujtimet e saj.
Sa po më hapëm barku në kirurgji, me njërë vdicja, shpirti më doli nga trupi dhe qëndroja midis dy doktorve, dhe unë me të merë të malë shikoja sëmundjen time në trupin e hapur. Ria mendoja pse jemi dy, nuk e kisha e denë se ekziston dhe shpirti. Pra, kjo ishte një ateiste komuniste, e cila vdiq, por tregon eksperiencën e saj dhe këto janë gjëra të dokumentuara. Kjo ngjarje nuk është një sajes të dashur më Krishtin, është një dokument që bëri bujt të madhe në Rusinë ateiste komuniste dhe është përhapur në gjithë botën. Kjo vajzë, kjo grua është një person historik i cili ka shprehur dëshminë e saj mbas vdekjes. Dhe ajo pasaj u kthye një besimtare e përkushtuar. Por kemi edhe shumë raste të tjerë të njerëzve të cilët kanë psuar këtë eksperiencën të daljes shpirtit nga trupi dhe të shkuarjes në botën e përtejme dhe kthimin përsëri nga ajo botë. Mbas vdekjes shpirti i njeriu do të gjykohet për veprat e tij që bërë në tokë në bashkëpunim me trupin, sepse punët e tyre shkojnë prapa bashk me ata, na thot libri i zbulesës. Shën Vasili i Madh thot, çdo vepër që bëm njeriu nuk humbet, dhe kur ai haron, ato stamposen në shpirtin dhe shpirti bëhet njësoj si ato vepra. Kështu, shpirti merr formën e veprave që ka bërë njeriu, dhe të veprave dhe të gjitha atyre që ai dëshiron. Prandaj, për ata që kanë pasur eksperiencën e botës pa vdekje, shikojnë që shpirti merr forma dhe trajta të gjendjeve morale ku ndodhet ai shpirt, për shembull i drejti duket si një pollumb që ikën nga kjo botë, ose mëkatarët e papenduar shfaqen si qen, si gjarpër, njerëzit inaçi, ose lakmiqarët si shpirtet e tyre si bretkoc, dhe jo se është gjarpër, qen, bretkoc, pra këtu nuk kemi rikarnacionin si mësojnë fetë budiste, kjo është një mashtrim tjetër të dashur më Krishtin, pra kur del shpirti nga trupi, nuk futet në një trup tjetër. Harojeni këtë, kjo është një gënjeshtër e madhe, por shpirti gjykohet, por shpirti për shkak të gjendjes së tij morale merr trajta dhe forma ndryshe për të perceptuar nga neve. Pra qeni është simboli pabesisë, gjarpri është i liksisë, i armisisë, derri është simboli moralitetit, bretkoca simboli i lakmisë përpara dhe tjera. Në momentin që del shpirti, ai prezantohet me qenie shpirtërore si ëngjët e demonët që janë në eter, të cilët vinë me njerës apo del shpirtin nga trupi për të marrë shpirtin në gjendjen që ai ndodhet mbas vdekjes. Në qoftë se është besnik në Krishtin Perëndi dhe është shpirt me virtute, i afrojnë ëngjit e shenjtë dhe ndihmojnë që të ngjiten në qiell drejt Zotit. Në qoftë se është një ateist, një mëkatar i papenduar, i afrojnë demonët dhe drejtojnë dhunshëm në humnerat e Hadit, pra në nën tokë, në botën e nëndhëshme të vdekjes kur atje gjendet pastaj i burgosur deri në ardhin e dytë të Krishtit. Shën Makario thotë: në rast se shpirti është përgjegjës për mëkatet, vinë turmat e demonëve dhe e çojnë në had. Njeriu nuk duhet çuditë për këtë, sepse në qoftë se njeriu në këtë jetë i unështrua vullnetarisht dhe u bin demonëve pa u penduar dhe u bë shërbëtor i tyre besnik, aq më tepër mbahet prej tyre kur vdes dhe ikën nga kjo botë. Ndërsa shpirti i njeriu besimtar dhe të virtutshëm, kur del nga trupi, shkon tek Perëndia dhe sepse ëngjët vinë dhe marrin shpirtin e tij dhe e çojnë në parajsë dhe i afrojnë Zotit, sepse ashtu si në këtë jetë qëndroi pranë njëri pranë Zotit me lutjen e tij, me veprat e tij, dhe hiri Perëndisë rrethon, kështu më tepër bëhet kjo mbas vdekjes së tij. Shpirti njerëzor kalon në dy gjykime, në të parin mbas vdekjes që quhet gjykimi paraprak ose i pjeshëm, dhe gjykimi përfundimtar në ditën e ardhjes së dytë të Krishtit, që është dita e fundit e botës, ku fillon dhe ajo jeta pa kohë, ose si them jeta e përjeshme. Se ne themi në simbolin e besimit për ardhjen e Krishtit, do të vi përsëri me lavdi të gjykojë të gjallë të vdekur. Si pas mësimeve të etërve të shenjtë, që është dhe mësimi i kishës ortodokse, në gjykimi para prak, ose të posaqë mund themi, shpirti njerëzor kalon në disa faza. Si pas Shën Makarios, ku shpirti del nga trupi, a i për tre ditë qëndron afër trupit me të afërmit e ti dhe rreth trupit të ti, dhe mbas tre ditë si fillon udhëtimin për në qiell, në qoftë se do të mund shkoj deri tek froni i Zotit Jezu Krisht që shpirti të mund të adhuroj Zotin duke bërë tre metani të mëdha
parafronit të njënor dhe pastaj urdhërohet të kthehet në tokë i shoqëruar nga angjëjt dhe hirojtar për të parë në këto për të parë në tokë vendet ku bëri mirë dhe ku bëri keq, po ashtu dhe ky rikthim nga qielli në tokë dhe pastaj nga toka në qiell zgjat deri në ditën e 9. Në ditën e 9 paraqitet përsëri para Zotit dhe adhuron, pastaj i jepet e drejta të shon nga larg gëzimet e parajsës për të drejtë dhe mundimet e ferit për mëkatarët që janë të papenduar dhe kjo bëhet deri në ditën e 40. Pra ai shikon nga larg pa hyrë as në parajsë as në ferr. Në ditën e 40 paraqitet përsëri për herë të tretë përpara Zotit Jezu Krisht dhe në atë ditë merret gjykimi përfundimtar nga Zoti Jezu Krisht, i cili gjykon me drejtësi dhe mëshirë duke pritur për këtë shpirt lutjet e klerikëve. Pra liturgjitë ynore, ndjesën dhe bamirësitë që bëjnë të gjallët në tokë. Pra, shikoni çfarë mësimi na ka thënë Shën Makario, që thash është dhe mësimi i kishës ortodokse. Prandaj të krishterët ortodoks bëjnë në kishë trisai ose liturgji në këto ditë që quhen të tretat, ku shpirti, thamë, flasin për shpirtin që beson në Krishtin, se ata që nuk besojnë në Krishtin nuk kanë fare të drejtë e gjykimit. Ata menjëherë sapo del shpirti nga trupi shkojnë në botën e vdekjes. Por një shpirt që është i pagzuar në Krishtin dhe emri i tij është shkruar në librin e jetës, pra është qytetar i mbretërisë së Perëndisë që në këtë jetë, atij i jepet e drejta e gjykimit. Ashtu siç ka qenë të dashur me Krishtin dhe është tek njerëzimi, vetëm njerëzit të cilët janë shtetas të përgjeshëm, të regjistruar, ju bëhen të gjitha ceremonitë. Kurse njerëzit të cilët nuk kanë në regjistra emrat të tyre, janë njerëz të cilët nuk dihen se kush janë, patjetër ata vdesin pa vdesin dhe i varrosin pa ceremoni. Ose si ishte në lashtësi, për shembull, vetëm qytetarët romak ju bëheshin, si them, kishin të drejtë të apelonin dhe të gjykoheshin, kurse sklevërit jo. Dhe vetëm ai që është i pagzuar në mërtatit bir shpirti shenjt është një njeri i lirë në Krishtin, kurse të tjerët janë sklever të mëkatit stërgjyshor dhe mëkatit personal dhe ata nuk gjykohen, ata janë viktima të djallit dhe këtë jetë, aq më tepër dhe kur shpirti del mbas trupit. Dhe pra bëhen të treta, të nënta, të dyzetet, sepse janë momente ku shpirti kalon dhe paraqitet përpara Zotit për të adhuruar. E gjitha kjo nga Zoti bëhet për të ndihmuar shpirtin që ai gjej mëshirë dhe të vendosë në një vend të mirë në parajsë duke pritur ngjalljen e të vdekurve për gjykim përfundimtar në ardhjen e dytë të Zotit Krisht. Kisha ortodokse është kundër doktrinës së purgatorit, ashtu siç mëson dhe kisha romano-katolike që nga shekulli i 13 në Koncilin e Lionit në vitin 1274. Do shta ju keni dëgjuar për purgatorin, zakonisht të e përmendin të krishterët katolik, dhe purgatori nga latinishtja, purgatorium që do thot pastrim, si pas doktrinës e kishës katolike, që për ne kjo është një herezi, është një gjendje e nevojshme, por e dhimshme e pastrimin e për cilët duhet të kaloj ata shpirtat të njerëzve të vdekur, që me gjithë se janë në hirën e Perëndis, pra kanë qenë të pagzuar e diçka tjetër, në qasin e vdekjes nuk janë plotësisht të pastër, por atyre siguruar shpëtimi jamshuar dhe hyrja pas pastrimit. Ata duhet vuaj në purgator në vendin e ndërmjetës për të shpërbyrë drejtsinë ynore që të hyjnë në parajsë dhe të shijojnë praninë e fytyrës së Perëndis. Pra, kisha romano-katolike thotë që kur kemi një person të pagzuar, por ai nuk është treguar i kujdesshëm deri në fund të jetës dhe pati një vdekje jo të përgatitur, atij jepet mundësia që të kalojë në disa pastrime, mundime në botën e përtejme, me vite të ndryshme dhe me shekuj ndoshta, por përsëri atij i është dhënë e drejta që në fund të këtyre mundimeve, të këtyre pastrimeve që bëhet me zjarr sipas mendimit që kanë teologët romano-katolik ose vuajt e ndryshme, ky shpirt do të shkojë patjetër në parajsë. Ortodoksët në përgjithësi nuk e njohin dhe nuk e pranojnë mësimin mbi purgatorin, sepse për ortodoksët nuk ka një vend të tillë ndërmjet parajsës dhe ferrit. Ata besojnë se fati i shpirtit njerëzor është në duart e Perëndis, por është e nevojshme të lutemi për të vdekurit. Pra, kisha ortodokse nuk pranon se ka një vend të ndërmjetëm. Pra, me njerë shpirti, sa po del nga trupi, kalon pra si tash në atë procesin që ofse është i pagzuar, a i përpiqet të kaloj për të shkuar të Zotin nga dita e tretë,
dhe do të flasim pak më vonë çfarë ndodh ndërmjet çfarë kanë ndërmjet të tokës edhe qiellit ose vendit ku qëndron Perëndia dhe kurse ne nuk e pranojmë pra që ka një vend të ndërmjet më thash, një vend e burgimi i përkohshëm. Ortodok besojnë se fati i shpirtit njerëzor thash është në duart e Perëndis, por gjithmonë neve lutemi për shpirtat të vdekurve sepse ata kanë nevojë për ndihmën tonë. Si përgjigje të argumenteve teologjike të teologëve latin, Shën Marku i Efesit mori fjalën e emër të kishës ortodokse dhe tha për këtë pikë kur u mblodhën ata në sinodin e Ferrara Firenze, në sinodin në Firenze dhe shikoni çfarë thot Shën Marku i Efesit për këtë pikë që si them ishte edhe një pikë ndarë ndërmjet dialogut të kishës ortodokse me kishën romano-katolike. Sigurisht shpirtrat të fjetërve mund të përfitojnë një farë progresi. Madje edhe të dënuarit një lehtësim relativ të shortit të tyre, fal lutjeve të kishës dhe mëshirës së pafundme të Perëndis. Por ideja një ndëshkimi para gjykimit të fundit dhe pastrimit nga një zjarr i lëndshëm është krejtësisht e huaj për traditën e kishës katolike apostolike. Prandaj të dashur më Krishtin, ne të Krishterë Ortodoks nuk e besojmë teorinë e purgatorit, pra neve nuk jemi të detyruar të pranojmë dhe nuk lutemi për shpirtat e purgatorit, por lutemi për shpirtat e të fjetërve kudo që ata ndodhen dhe është Perëndia që i menaxhon lutjet e kishës ose lutjet e besimtarve ose bamirësit që bëhen në emër të shpirtrave të fjetërve. Gjitja e shpirtit në mbretërinë e qeve është shumë e vështirë, sepse ajo pengohet nga demonët ajror. Apostull Pavli na thot këtë. Vishni gjithë armët e Perëndis që të mund qëndroni kundër kurtheve të djallit, sepse betejë ajo nuk është kundër gjakut dhe mishit, por kundër principatave, kundër pushteteve, kundër sunduesve të botës e errësirës së kësaj epoke, kundër frymërave të mbrapshta në vende qellore. Pra, shikoni çfarë thot Apostull Pavli, një të vërtetë, një mister. Ndërmjet tokës edhe qiellit shpirtëror kur i Perëndia është një hapësirë dhe në këtë hapësirë, në këtë eter që ne shikojmë që është qielli i parë, i dytë dhe i tretë, pra qielli i parë është qielli ajrit që kemi, i dyti është galaktika jonë universi dhe i treti është vendi kur i Perëndia. Ndërmjet këtyre qiellit të parë, këtij pjesës ajrore dhe asaj pjesës si them që janë dhe galaktikat, aty rinë forcat demoniake. Dhe këto forcat demoniake quhen forcat e ajrit. Shën Andolli i Madh pati një eksperiencë i jashtë trupit të tij. Ai pase si ëngjët e morën shpirtin e tij për ta ngjitur tek Zoti. Demonët ajror kundështonin ëngjët që kishin marrë shpirtin e shenjtorit për ta çuar në parajs. Këta kërkonin llogari për mëkatet e Andonit që kur kishte lindur, ëngjët pengonin demonët duke thënë: mëkatet që nga lindja e ka falur Perëndia, kontrolli ju lejohet që atëherë kur ai u bë murg. Pavarësisht se ata e hetuan, nuk gjetën gjë dhe rruga ishte e lirë. Pra, në jetën e Shën Andolli na tregon ky fakt që dëgjuam. Pra, u mor, kaloi në ekstaz Shën Andolli, u mor shpirti i tij nga trupi dhe po shkonte për drejt Zotit. Por rrugës për tek Zoti, pra në këtë pjesën eterike që themi, ajrore, e pengoni rreshta demoniak dhe e hetoni për mëkatet me mendime, me fjalë e veprime. Duke filluar që nga fëmijëria, por dëgjuam që ëngjëlli hirojtar dhe ëngjëjt që shoqëron thanë, mëkatet që nga fëmijëria ju falën kur ai u bë murg, sepse murgjëria quhet një lloj pagëzimi i dytë. Dhe kontrolloni që nga momenti i murgjërisë deri tani dhe ata nuk gjetën asnjë mëkat tek Shën Andolli sepse ai kalonte jetën me pendim, me rrëfim, me përkushtim. Pra kemi këtë pengesa që quhen doganat ajrore të demonëve. Po ashtu në jetën e Shën Marku të Athinës, na thuhet se kur doli shpirti, demonët e mbajtën një orë në ajër që ta hetonin për mëkate, por nuk i gjetën gjë dhe e lanë të lirë për të shkuar në qiell. Sipas një vegjimi të Shën Grigor Murgut, që ky vegjim gjendet i dokumentuar në malin e shenjtë në Athos, na thuhet se kur del shpirti nga trupi jetohet dhe kontrollohet në mënyrë të frikshme nga 23 dogana, që kontrollohen nga rreshtat demonak që i përkasin tundimit të një mëkati specifik
që kanë dhe këta kanë bllojqet e tyre ku kanë të regjistruar të gjitha mëkatet e njerëzve me mendim, fjalë, veprime. Si kur, ku dhe me kë i kryen ato. Këto dogana janë, dogana e fjalëve të kota ose e kritikës, e sharjes, e zilis, e gënjeshtrës, inatit, zëmërimit, krenaris, blasfemis, e malkimit, e thashethemeve, e fajdes, dhe fitimit pandeshëm, e përtacis, e gjumit të tepërt, e argjendashjes, e dejes, e mëris, dhe akmarjes, e magjis, dhe joshjes, e gryksis, e idhujtaris, e homoseksualitetit, e makjajit, e tratis bashortore, e vrasjes, abortit, vezvrasjes, e vjedhjes, e kurvëris, e pamëshirës. Pra, të dashur më Krishtin, për të shkuar një shpirt, një besimtari, flasim i krishterë, për të shkuar tek Zoti, nuk shkohet aq kollaj, por shkohet me shumë vështirësi. Ai do hetohet nga 23 rreshta demoniak, që fillojnë pra që me mëkatet nga fjalët, derisa tek mëkatet më të rënda që dëgjuat. Dhe në çdo dogan që ai kalon shpirti, hetohet nga demoni në mënyrë të hollësishme, dhe thamë vetëm për ata që janë të pagzuar në emër të Atit, të Birit dhe Shpirtit Shenjtë, të tjerë të cilët nuk janë të pagzuar sipas mësimit të Kishës Sonë Ortodokse, shkojnë menjëherë në hat në botën e të vdekurve, në vendin e mundimeve ku janë burgjet dhe vuajnë mundime nga demonët, të cilët nxjerrin gjithë inatin, liksinë e tyre kundër Perëndis tek këto shpirtra të mirëran, në masën e mëkateve që ata kanë bërë, dhe këto shpirtra presin me ankth ardhin e dytë të Krishtit, i cili do të gjykojë përfundimisht çdo shpirt për të mirat e për mëkatet e tij dhe do ta vendosin në parajsë ose në mundimin e ferit. Jo vetëm me shpirt, por dhe me trup, sepse me ardhin e dytë të Krishtit presim në ngjalljen e të vdekurve. Ky shpirt do bashkohet me trupin, sepse edhe shpirti dhe trupi duhet të gëzojnë ose të vuajnë. Shën Anastasi Naiti thotë: "Demonët e doganave janë doganierë të aftë të vendosin taksa, gjoba. Ata takojnë shpirtin dhe i thrasin t'i japi llogari. E mbajnë, e akuzojnë, paraqitin shkresat ku kanë shkruar mëkatet e tij në tokë dhe ja thonë të gjitha mëkatet. Atje në dogana shpirti ndjen frikë, kur ata armiq ajrore pengojnë që të mos ngjitet në qiell e të mos hyjë në vendin e të gjallëve, por të bjerë në vendin e errët të frikshëm të hallit. Në këto dogana, shpirti i krishterë shoqërohet nga angjëlli rojtar, që e mori si mbrojtës nga Perëndia kur u pagzua, po ashtu dhe nga angjët e tjerë që e shoqërojnë, që i dërgoj Zoti. Në çdo dogan shpirti jetohet për mëkatin përkatës që i korrespondon rreshtit demoniak. Në qoftë se nuk gjendet fajtor, shpirti ka rënë në tjetër dogan, më lart. Por në qoftë se gjendet fajtor, paguan në dogan ku mbeten, duke mbetur ose paguar taksën, do me thënë veprat e mira që ai ka grumbulluar në tokë dhe vetëm pasi paguar nëpërmjet këtyre veprave të mira, dhe mendimin e shenjtorëve apo nga të gjallët të cilët luten për atë dhe bëjnë bamirësi për emrin e tij, ai mund të kalojë në doganën tjetër. Pra e kuptoni të dashur më Krishtin çfarë ndodh? Në qoftë se një shpirt hetohet nga një rresht doganë dhe nuk gjendet mëkatar, kalon në doganën tjetër. Por në qoftë se ai në një doganë tjetër përkatëse, gjendet mëkatar, pra ai ka bërë mëkate dhe nuk i ka rrëfyer, atëherë ky mëkat gjendet në bllokët e demonëve. Dhe që të kalojë doganën duhet të paguajë taksë. Duhet paguaj sipas veprave që ka bërë në këtë jetë. Veprat tona përkthehen në një farë mënyrë në një lloj buxheti shpirtëror që regjistrohet në bankën qellore për secilin prej nesh. Secili prej nesh ka një bankë në qiell, pra ka një urdhër xhirimi, si mund ta themi, dhe aty regjistron gjithë bamirësitë e tij, gjithë lutjet e tij, gjithë vajtjet e tij në kishë, gjithë ato shërbesa fetare që ka bërë, të gjitha çfarë ka bërë janë atje. Dhe kur kalon në këtë dogana, ai paguan pra shpirti, merr nga kjo depozita qellore shpirtërore dhe paguan që të kalojë sipas masës që vendoset taksa, për shkak të mëkatit të parrëfyer. Dhe kështu pasaj vazhdon dhe kalon, por problemi është në qoftë se këtij shpirti i mbarojnë buxhetet atje dhe nuk paguan do taksë, atëherë menjëherë në këtë doganën që ka mbetur bie rrufeshëm në botën e vdekjes. Vetëm në qoftë se për këtë paguan një shenjtor që ai e ka pas për zemër, paguajnë të miqtë e tij, të afër me ti këtu në tokë, me anë të lutjes, me anë të bamirësis, me anë të shlyrjes së borxheve, atëherë ky shpirt
si them, lecohet dhe merr këto të mira, këto bamirësi nga të tjerët. Prandaj shikoni të dashur më Krishtin. Sa e nevojshme është lutja e përditshme. Lutja e përditshme është depozit në bankën qellore. Sa të nevojshme janë bamirësit, jo vetëm për këtë jetë, sepse ne bëjmë bamirësi që Zoti na japi në këtë jetë, pra bëj një të mirë që ta marrë një të mirë. Jo, më mirë mos ta marrim në këtë jetë, po ta marrim atje kur të kalojmë këto dogana. Sa e nevojshme është nderimi i shenjtorëve që i mbajmë emrin ose kanë ditën e tyre ku shkojmë në kishë, i kujtojmë, Satana kujtojnë neve dhe do na kujtojnë dhe do të jenë nevojshë sidomos kur kalojmë këto dogana. Pra sa të nevojshme janë çdo gjë e mirë që bëjmë për veten tonë. Për veten tonë e bëjmë. Nuk është se ka nevojë Perëndia, asnjë ta shenjtorët. E bëjmë për veten tonë, e depozitojmë në bankën qellore dhe kjo na ndihmon që duke pasur këto vlera shpirtërore të kalojmë ato takset që na bëjnë demonët kur kalojmë patjetër në këto dogana, sepse duhet të jesh një shenjtor siç e ndonë i mall, të jesh shenjtor ose të vdesësh me martirizim që mund t'i kalosh këto dogana pa gjykim. Zakonisht njerëzit flasin për krishterët, nuk janë kaq të pastër, pra nuk bën një jetë kaq të përkushtuar, dhe patjetër që kanë pengesa doganore. Kjo është arsyeja pse lutet kisha të treta, të nënta, të dyzetat. Kjo është arsyeja pse ne duhet të kujtojmë të fjeturit çdo ditë dhe duhet të bëjmë bamirësinë në emrin e tyre, duhet të çlyejmë borxhet në emrin e tyre, pra duhet t'i kujtojmë ata për mirë dhe jo për keq. Shënjan Damaskini thotë: nga ora e vdekjes, veprat e njeriu peshohen si në peshore. Nëse peshorja anon nga veprat e mira, atëherë e marrin shpirtin ëngjit. Nëse peshorja anon nga të këqijat e marrin demonët. Por nëse nuk anon as nga të mirat, as nga të këqijat, po qëndron në mes, atëherë fiton njëri dashja e Zotit dhe shpirtin e marrin përsëri ëngjit, të cilët e shpien duke kënduar në parajsë. Te vegimi i murgut Shën Grigor thuhet se ëngjit i thonin shpirtit të Theodorës. Theodora ishte një shpirt që po kalonte këto dogana. A e shikon se sa rrezikon shpirti gjersa ti kaloj doganet e papastra të demon vajror? Shkrimet e shenjta i thon këto, por luksi, mirëqenia, kënaqësit dhe arratit e tepërta i verbojnë njerëzit dhe nuk e shojnë dhe nuk i mendojnë. Jetojnë sikur nuk do vdesin kur dhe neglizhojnë veprat mira, sidomos dashurin, faljen dhe lëmoshën ndaj tjetrit, që ndihmojnë shumë shpirtin që të kaloj doganat pa u shqetësuar. Prandaj, që na falen mëkatet, duhet të kryejmë sa jemi në këtë jetë, në kishën ortodokse, misterin e pagëzimit, që shtyhen të gjitha mëkatet si të gjyshor dhe mëkatet tona që nga lindja. Pashtu misterin e pendim rrëfimit, që falë ato mëkatet që bëhen mbas pagëzimit, vetëm kështu mëkatet fshihen nga librat e demonëve dhe ku shpirti mbas vdekjes trupore kalon në doganat ajrore të demonëve dhe ata hetojnë mëkatet tona, por kur ne i kemi rrëfyer, ata nuk i gjejnë më në bllokët e tyre se i ka shuar Perëndia dhe kështu shpirti e ka të lehtë, edhe pse mëkatoi në këtë jetë, por u pendua dhe rrëfye, edhe nuk gjykohet, pra demonët nuk kanë çfarë të akuzojnë. Prandaj të dashur më Krishtin, le ta marrim seriozisht kohën që na ka dhuruar Zoti në këtë jetë provizore, të lutemi që të kemi një vdekje të krishterë, pa dhimbje dhe faqebardhë, me frikë Perëndie, të përpiqemi të jemi gati përballë vdekjes që vjen papritur. Si ajduti, thot Zoti, të jemi me besim ortodoks, me mëkatet të falura në përmjet mistereve të shenjta, si i thamë dhe i përmëndim, pagzim, pendim, rëfim, kungim. Pashtu, të kemi sa më shumë vepra të mira dashurie, nda i shdo kusht dhe nda i armikut, sepse Zoti thot, e ngusht është dera dhe plot i dherime është rruga që shpije në jetën e përjeshme dhe pak janë ata që i gjenjë. Ndima që mund t'i bëjmë ne të gjallët të fjeturve pra shpirtat e atyre që janë larguar nga kjo jetë, që janë të dashur për ne, është që të lutemi tek Zoti Isu Krisht për ato shpirtra, sepse Zoti Krisht është Zoti i jetës dhe i vdekjes, ai ka çelësat e ferrit dhe të vdekjes. Lutja duhet bëhet sipas tipikos së kishës ortodokse, në të tretat, në të nënta, në dyzetat, në gjashtëmujorin, në një vit, dhe sa herë që ne duam që t'i kujtojmë këto shpirtra, sidomos gjatë të shtunave, që është një liturgji nore për të fjeturit dhe zakonisht të shtunat e shpirtrave, që kujtojnë të gjithë shpirtrat, edhe ata që janë haruar dhe nuk ka më njerëz të kujtojnë, aty kujtojnë nga kisha për para Zotit. Dhe zakonisht ortodoksët, e thamë në fillim, sjellin grur të zier, e thamë dhe përsërisim, që ka kuptimin simbolik të ringjalljes, dhe po ashtu sjellin edhe bukën e meshës, e thamë që
të kujtojnë emrat e të fjetërve në Proskovedi. Gruri të dashur më Krishtin ka një recet se si bëhet, a i zjet, pashtu për zjet edhe me bajame, me rusht të that, me disa ingredient të tjerë, për nga treguar për shumë me bajame se vdekja është e hidhur, pra si misteri vdekjes është e hidhur, por kur futen dhe rusht të that për treguar dhe embërsin që kemi ne kur vdesim në Krishtin dhe me shpresën e ngjalljes për së vdekurve, pra kjo është një përkujtimore që ne bëjmë për shpirtrat të fjeturve dhe gruina e pra, si që thamë dhe përsërisim simbolin e vdekjes dhe ngjalljes, por edhe kur e ndajmë, bëjmë ndarjen për këtë shpirt, kur e hama të gruri, themi Perëndia ta ndiej këtë shpirt. Pra, e kujtojmë atë dhe duke kujtuar ne, e kujton atë edhe Zoti. Pra ndaj të dashur më Krishtin, përveç se qojmë grur, qojmë mesh, ne zakonisht ndezim edhe një qeri për shpirtrat e të fjetrëve, ta keni parasysh gjithmonë, gjithmonë kur shkoni në kish dhe ndizni qeri për Zotin, Jezu Krisht, për Zonjën Luise, për Ëngjët dhe Shenjtorët, për të gjallët, ju ndizni Zoti Krisht, Zonjën Sulince, Ëngjët dhe Shenjtorëve edhe për të fjeturit. Pra, qiriri asnjëherë nuk ndizet për veten tonë, ose për njerëzit tanë të dashur. Por qiriri ndizet Zotit, është një ofertë që jepet Zotit, Sulince, Shenjtorëve për të gjallët edhe për të fjeturit. Prandaj, kjo është e vlefshme që të bëjmë ne për shpirtrat e të fjetur, shpirtrat tanë të dashur. Dhe jo, siç e tham dhe në fillim, përpiqemi të hedhim beton, miliona lek aty, të bëjmë varre mallështore e tjera e tjera, duke nxitur edhe krenarin, jo vetëm tonën, por edhe ata atyre shpirtrave që janë larguar që nuk hyn fare në punë ai varri, por ne, si them, duke menduar në mënyrë egoiste dhe krenare, kërkojmë se mendojmë se dhe ato shpirtra shumë mendojnë në mënyrë egoiste dhe krenare që të kenë varre mallështore, ata nuk kanë nevojë fare. Sepse mjafton që një trup të futen dhe të mbulohet e mund të ketë një shenjë që mos shkelet dhe asgjë. Por ata kanë nevojë të dashur më Krisht, shpirtrat e të fjeturve kanë nevojë për lutje, kanë nevojë për bamirësinë e mënyrë tyre, kanë nevojë për shlyerjen e borxheve, kanë nevojë për faljen e armik, kanë nevojë për kujtimin e shërbesa kishtare në trisai, të tretat, në nëntat, dyzetat dhe gjithmonë dhe sidomos në liturgji hynore. Prandaj, ta keni parasysh këtë. Gjithmonë, kur të shkoni liturgjinë ore, të keni dy fleta. Në një të shkruaj emrat e gjallëve, në një të shkruaj emrat e të fjetur dhe të emni priftërimve, që ata të lutën për ato shpirtra, të lutën tek Proskomidhia e Shenjtë. Dhe ky është kujtimi më i madh dhe ndihma më e madhe që mund t'i bëhet një shpirti që ta kujtoj Zoti. Vetëm kështu do t'i shpëtojmë ato shpirtra dhe kështu do t'rregojmë dashurinë tonë për ata, po dhe ata do të tregojnë dashurinë për ne, sepse ata luten për ne, por nuk luten për veten e tyre. Dhe aq më tepër, nëse ne do kujtojmë shpirtrat, edhe ne do na kujtojnë kur largohemi nga kjo botë që Perëndia të na mëshirojë. Të dashur më Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim edhe bisedën për sot. Gjithmonë ne të krishterë ortodokse kemi edhe një përshëndetje, kemi një urim i përjetshëm qof kujtimi i të fjeturit, i të fjeturve në Zotin, i përjetshëm qof kujtimi i tyre në Zotin dhe vdekja e tyre të jetë edhe një mësim për ne. Sepse vdekja është një borxh, e tham, vjen si ajduti dhe gjithë jeta e njeriu dhe aq më tepër e një besimtar është të përgatitemi për të pasur një vdekje të krishterë, me Krishtin e gojë, me Krishtin në zemër, me Krishtin në trup, si pas misterve të kishës, si pas misterit të kungatës synore. Para se desim është mirë të kungojemi, dhe mos keni frikë të merë një pritin e dhe aqonit të kungoni të afërmit tuaj. Sepse kjo është ndihma më e madhe, që duke pasur Krishtin në shpirt edhe në zëmër edhe në trup, kjo është një lecimi madhë që kjo shpirt të kaloj ato pengesat e erore të demonve dhe të takohet me Zotin. Amin.